shkolla e mesme e Ersekës Petronin Luarasi i ka mbyllur dyert siç e shikoni për shkak se nxënësit e kësaj shkolle janë urdhëruar në një urdhër absurd të drejtuesit arsimore për të marrë pjesë në turbimin e kandidatit për kryetar bashkie të bashkisë Ersekës dhe bashkisë Kolonjës nga majoranca. Ka ardhur sot kryeministri Rama, i cili kur ishte në opozitë akuzonte Berishën dhe eksponentët e tjerë të Partisë Demokratike se përdornin nxënësit e shkollave për të mbushur sheshet për mitingje elektorale. Dhe ai u zotua se kurrë më nuk do të përdorin nxënësit për qëllime elektorale dhe politike. Fatkeqësisht, 3 vjet pasi ka ardhur krye të qeverisë përsëri, është e njëjta histori dhe në 25 vjet është fatkeqësi që politikanët tanë ndryshe si dhe në majorancë, në opozitë ndryshe si dhe në majorancë.